Kastriot Dautaj, një nga mjekët më të njohur në Tiranë, prangoset në flagrancë me akuzën e mitmarrjes, ai hetohet edhe për trafik organesh. Një anije cisternë është përfshirë nga flakët në mes të detit, në afërsi të kavajës. 2 marinarë janë plagosur, ndërsa 5 të tjerët janë shpëtuar nga policia. Presidenti i Republikës Bamir Topi u ka kërkuar njerëzve të drejtësisë që të qëndrojnë larg retorikave që çojnë në përplasje institucionale. Kryeministri Berisha e ka cilësuar Shqipërinë si vendin e bumit ekonomik që në 3 vite të qeverisjes demokratike ka njohur zhvillime kolosale. Ish-presidenti kubanez Fidel Kastro është shpallur gazetari më i mirë në vendin e tij për vitin 2007 për korrektësi dhe vërtetësi në lajmet e dhëna prit. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në Klan. Unë ju uroj mirëseardhjen. Kastriot Dautaj, një emër shumë i njohur mes bluzave të bardha, një mjek me eksperiencë, ka përfunduar sot në mesditë në qeli, pasi shkapur në flagrancë teksa i kërkonte një shumë të madhe parash një pacienteje në këmbim të një operacioni në veshka. Policia ka sekuestruar edhe një shumë marramëndse parash, të cilën mjeku në karrierë mbante jashtë llogarive bankare. Nuk është rasti i parë që një mjek në Shqipëri akuzohet për mitmarrje, por le të themi se ky arrestim çel një kapitull të ri në marrëdhëniet midis pacientëve dhe mjekëve që deri më tash janë ndërtuar mbi bazën e korrupsionit dhe shpërblimit. Burime policore bën me dije se Dautaj po hetohet edhe për trafik organesh, por detajet më të plota na i sjell Anduhen Allabani. Pranga në QSUT. Këtë radhë shihen e hidhur të tyre e ka aprovuar një prej kirurgëve më me emër në Shqipëri, në operimin e veshkave me gradën profesor doktor Kastriot Dautaj. Arrestimi i tij u bë pasi u kap në flagrancë për vepra penale të korrupsionit pasiv nga persona që ushtrojnë funksione publike, shpërdorinë e tyre dhe pastrimit të produkteve të veprës penale. Nga hetimet paraprake, të kryera me metoda speciale të hetimit, ka rezultuar se shteta si Kastriot Dautaj, me profesion kirurg, ka marrë shumën e 500.000 lekëve kundrejt një operacioni në spitalin nr. 2. Hektimi i kësaj çështje ka filluar disa muaj më parë dhe janë vërtetuar shumë raste, ku kirurgu u merrte para pacientëve për çdo operacion që kryente. Hetimet janë transferuar nga zyra e prokurorisë së Tiranës në disa banka shqiptare, ku mendohet se ndodhen edhe shumë llogari të tjera bankare. 420.000 euro nuk ishte vetëm shumë bankare që profesor doktor Kastriot Dautaj kishte depozituar në një nga bankat e nivelit të dytë në Shqipëri. Prokurorë të krimit ekonomik, të cilët janë duke hetuar këtë çështje, deklarojnë për TV Klan se janë duke punuar për të identifikuar të tjera llogari bankare në emër të Dautajt, ku lekët arrin në shuma marramëndse. Operacioni koduar veshka e humbur në fakt flet për një tjetër episod që ka por protagonist po këtë kirurg. Disa muaj më parë dyshohet se ky mjek i ka hequr pa dieni veshkën një pacienteje, çka çon në dyshime të forta për trafik organesh njerëzore. Shumë prej pacientëve që paraqiten në këtë spital, pasi kontaktonin këtë mjek, ai u sugjeronte të paraqiteshin në 2 klinika tjera private, në të cilat ishte imponsuar në punë të dytë kundrejt përfitimeve të palishme. Korrupsioni tek bluzat e bardha tashmë është gjëja më e përfolur në Shqipëri. Të gjithë nënshtrohemi një rregulli të pashkruar. Paguajmë rishfet për të patur në këmbim një shërbim mjekësor. Pa mund të luftohet një korrupsion i tillë. Arrestimi i mjekut më të njohur në Shqipëri e bën të kuptojmë se çdo qytetar nëse merr kurajon dhe denoncon atë, atëherë ai edhe mund të mundet. Për TV Klan, Anduhen Allabani. 8 marinarë shqiptarë kanë shpëtuar për mrekulli nga një tragjedi ditën e sotme, teksa zjarri ka përfshirë anijen cisternë në mes të detit në afërsitë kavajës. Vatra e zjarrit më konkretisht ka qenë në motor. 2 marinarë janë plagosur lehtë, 6 të tjerët janë shëndoshë mirë, ndërkohë që dhe anija nuk ka psuar dëmtime të mëtejshme. Anija cisternë Evangelis G është përfshirë nga flakët në det të hapur në zonën e kavajës rreth 6 milje larg bregut. Përpasoj 2 marinarë janë lënduar dhe janë dërguar në Tiranë, ku po kurohen në repartin e djegjeve me plagë të rënda. Ngjarja ka ndodhur rreth mesditës në kohën kur anija me flamur panamez po udhëtonte nga porti i Durrësit në drejtim të portit të Vlorës, por papritur anija ka marrë flak duke vënë në rrezik jetën e 8 pjesëtarëve të ekuipazhit, të gjithë shqiptar. Një defekt në motorin e anijes mendohet të jetë edhe shkaku i zjarrit, por ende nuk dihet me saktësi se si ndodhi. 2 marinarët Alban Lika, 36 vjeç dhe Bujar Bejko, 30 vjeç, janë plagosur pikërisht në momentin që kanë tentuar të fikin zjarrin dhe të riparojnë defektin në motor. Në ndihmë të marinarëve që gjendeshin në anijen në Evangelos G ka ardhur policia e Durrësit dhe ajo kufitare, të cilët kanë bërë të mundur edhe transportin e të plagosurve nga deti në drejtim të portit. Ndërkohë pas shuarjes së flakës dhe kalimit të fazës së emergjencës, anija është larguar nga vendngjarja, por ende nuk është ankoruar në portin e Durrësit.
Anija do t'i nënshtrohet kontrollit nga një grup hetimor i përbërë nga policia e prokuror, që do të përcaktojnë edhe shkaqet e kësaj ngjarje, e cila për fat të mirë ka përfunduar pa viktima. Gjithashtu për ngjarjen do të dëshmojnë të gjithë pjesëtarët e ekuipazhit, kapiteni Lulzim Luho dhe punëtorët e tjerë, Lulzim Pasha, Lukan Bilali, Nexhmi Boraj, Haki Sheqeri, Ilir Mariana dhe 2 të plagosurit Alban Lika dhe Bujar Bejko. Pasi për javë të tëra ka qenë protagonisti i përplasjeve të forta midis institucionit të presidencës dhe atij të kuvendit, presidenti i vendit Bamir Topi, po edhe kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ka kërkuar që politika t'i qëndrojë lart drejtësisë dhe njerëzit e kësaj të fundit të mos bëhen prej retorikave që çojnë në përplasje të tilla, si këto të javëve të fundit. Ndjekim Nada Zeimin. Shteti në asnjë rast nuk duhet të infektojnë sektorin e drejtësisë. Me një gjuhë gjysmë presidenciale, kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka dhënë mesazhin e qartë se do të luajë rolin e katalizatorit për të mos lejuar influencat politike në debatin që ka përfshirë shumë institucione. Historia e shoqërisë njerëzore ka treguar se suksesi i një shteti nuk qëndron në retorika dhe qëndrime personale, që mund të çojnë një acarim tensionesh ndër institucionale dhe madje edhe në përjetësim të tyre. Parimet vlen çdo kohë, ato nuk lidhen me legjislatura apo mandate dhe janë garancia juaj më e mirë në llogaridhënie përpara vetes, shtetit dhe shoqërisë. Drejtësia bazohet në parime universale dhe ka një shprehje që thotë se parimi nuk pranon as mdyshje, as shkallëzim. Me dyert të mbyllura, anëtarët e Këshillit kanë vazhduar diskutimin për shkarkimin e gjyqtarit Smirgjoni, plotësimin e vendeve vakante të gjyqtarit të apelit për krime të rënda, si dhe ato të inspektorëve pranë Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Publikisht asnjë nga mediat e ftuara në mbledhjen e radhës së Këshillit të Lartë nuk kanë mundur të njihen me fortunën e paralajmëruar se mbi 20 gjyqtarë të konstatuar me shkelje nga Inspektorati i Ministrisë së Drejtësisë priteshin të merrnin masa disiplinore deri në shkarkime nga detyra. Relatimi i Ministrit të Drejtësisë Keleda Libeaj për këtë çështje u vendos të zhvillohej me dyert të mbyllura. Natyrisht përplasjet e kohëve të fundit, por edhe deklaratat e dhëna ditën e sotme nga presidenti i vendit Bamir Topi nuk mund të lënë indiferent. Natyrisht vapa është e madhe, por edhe temperatura e politikës. Andaj për të kuptuar më shumë për këtë nxehtësi në thonjzat momenteve të fundit, kanë ftuar në studio publicistin e njohur zotin Fatos Lubonja. Zoti Lubonja, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë me ne. Sapo dëgjuam presidentin e Republikës, le të themi në prologun apo epilogun, nuk po di më se si ta quajmë, të një përplasje të gjatë midis institucioneve në Shqipëri. Megjithatë, deklarata është e qartë, politika t'i qëndrojë lart drejtësisë. Mendoni se është një deklaratë që bëhet në kuadër të garës për të marrë sa më shumë kompetenca, për të rivendosur një balancë dhe një marrëdhënie dinjitoze dhe korrekte midis institucioneve, apo një deklaratë në një mbledhje të radhës së institucionit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë? Mendoj që deklarata me sa dëgjova unë është një deklaratë që në një farë mënyrë lë dhe mesazhin e dialogut e jo ndeshjes midis institucioneve në përgjithësi. Pra Topi është i vetëdijshëm që këtu kemi të bëjmë me një ndeshje dhe lëshon një deklaratë e cila ka pozicionin e mbrojtjes, si të thuash, të disa piketave të vetat, por njëkohësisht bën thirrje edhe për tolerancë nga krahu tjetër me cilin ka konfliktin që është brenda mazhorantës sipas meje. Pastaj çështja drejtësia jashtë politikës është një kërkesë e madhe që është vetëm në fillimin e vetë si kërkesë, sepse ne e dim që për fat të keq drejtësia s'ka qenë asnjëherë e pavarur në Shqipëri dhe nuk mjaftojnë deklaratat e Topit, po duhet një punë shumë e madhe e të gjithëve me Topin në krye që vërtet drejtësia të jetë e pavarur nga politika dhe politika ta ketë frikë drejtësinë si përfaqësuese të ligjit. Ku duhet nis, mund të jetë zoti Topi pika nisore, le të themi, një iniciativë që gati ngjan me revolucion në Shqipëri. Unë nuk jam aq optimist, mendoj që një përpjekje duhet mbështetur pozitive, por gjithsesi kjo është një çështje e një flote e cila nuk ecën dot vetëm një vark ose një anije përpara dhe të tjerat mbrapa, duhet ecin të gjitha së bashku, në një flotë ecin të gjitha së bashku dhe Topi për mirë dhe për keq është detyruar pak a shumë të heci me flotën. Që po ecën keq, me thënë drejtën. Po ecën keq, meqense jemi duke folur për ecjen, për rrugtimin, edhe një vit më parë, ka qenë nxehtë, flitej aty për presidentin, bëshin votime raunde pafund, ne ju keni qenë i ftuar dhe në mjaft emisione të tilla, keni dhënë opinionin tuaj.
Kanë kaluar 12 muaj, thuaj se. Ekzistonte një frikë nëse zoti Topi mund të ishte një zgjatim i majorancës. Por hidhej më tutje, çoi më te ideja që ndoshta mund sillte një profil të ri, brenda për brenda, pavarësisht se vinte si njeriu me karrierë në politik, por mund sillte profilin e një njeriu i cili mund vendosë këtë balancë pushtetesh për cilën ne diskutojmë. Çfarë mund të themi tashmë në fund të këtij viti të parë të presidencës? Është ende për të thënë një gjykim përfundimtar, mendoj se është në proces çështja dhe nuk e dim mirë rrugën që do të shkojë, si thuaç, kjo lloj përpjekje për pavarësi e Topit. Montaigne ka një fjalë të njohur që thotë sa më lart që ti je ngritur, aq më shumë je i ulur në të ndenjërën tënde. Në kuptimin që dhe ai është në pikën më të lartë, pra duhet të jetë i ulur tek vetja vet. Mirë po, përgjithsisht presidenti tek ne ka qenë gjithmonë nën presionin e dy partive të mëdha. Unë nuk mund të them dot se Topi do të arrijë, si thosha, figurën, por gjithsesi vetë pozicioni institucioni nuk e lë që të bëhet një vegël qorre dhe e ka pasur edhe një lloj pavarësisht se intimidojnë vazhdimisht dhe institucionin me ndryshime rregulloresh apo pavarësisht se ka një lloj intimidimi brenda së institucioneve. Por nga ana tjetër nuk bëhet fjalë këtu për një pavarësi shterpe, do thoya unë. Këtu bëhet fjalë që një pavarësi që të jetë produktive, tek e fundit ne nuk kemi hallën të kemi një drejtësi të pavarur nga partit, por që s'bën drejtësi. Ne duam një drejtësi që të bëj drejtësi. Tek ne sot është një lajm skandalos që dha juve për një mjek që tregon shkallën e rëndë të gjendjes shqiptare, në tërësi morale, shpirtërore, në gjithë sferat, sigurisht. Dhe të drejtësisë njëkohësisht, dhe ajo është një akuzë indirekte dhe për vetë drejtësinë, në një farë kuptimi. Kështu që do doja një pavarësi aktive, jo pasive. Ne të shpresojmë një vit përpara zgjedhjeve, ndoshta ndryshimet do të jenë gjithaq të forta se do t'i prekin jo vetëm institucionet, por edhe logjikën e zgjedhjeve, drejtën e votës edhe ushtrimin e lirë të saj. Zoti Lubonja dua të prek edhe një çështje e cila qëndron pezull, vazhdimisht devaritet në qiellin e politikës shqiptare dhe shfaqet atëherë kur nuk e pret, edhe në dimër dhe në verë. Po flas për ligjin e famshëm për hapjen e dosjes për bashkëpunëtorët e regjimit komunist. Natyrisht ndjeshmëria juaj në këtë çështje është shumë e lartë për shkak të kaluarës tuaj, por keni qenë dhe një parashikues, unë referohem një artikullit fundit tuaj, kur e keni thënë në mënyrë të prerë dosjet nuk hapen. Në fakt pyetja nuk shtrohet më a duhet hapen apo jo, po a do hapen këto dosje apo jo. Mendimi im është që pyetja në fakt duhet shtroher pse u hap prap ky diskutim, sepse a do hapen dhe a duhet hapen janë dy pyetje që në një farë mënyrë janë bërë aq shpesh dhe janë dhënë aq përgjigje. Unë mendimin e kam thënë që Shqipëria dallon nga vendet e tjera ku janë hapur dosjet, po përmend Çekin, Polonin, Gjermanin lindore në mas bashkimit, sidomos sepse ne jemi një vend ku ka një vazhdimsi, më shumë ka vazhdimsi të regjimit komunist, pra neve nuk kemi bërë ndarje me regjimin komunist realisht, kemi më shumë vazhdimsi, siç ka Rusia, për shembull që ka Putinin në krye, që është një i KGB-ist, dhe as mendohet atje që të hapen dosjet e KGB-s kur një KGB-ist është në krye pushtetit. Pra, ne më shumë anojmë, jo se jemi direkt shumë, por më shumë anojmë nga ky lloj regjimi. Nuk dua të zbuloj të gjithë tezat toja zoti Lubonja, sepse ju pikërisht për këtë çështje do të jeni ftuar sonte në mbrëmje në emisionin Opinion Plus të gazetarit Blendi Fevziu, ama një pyetje do ta bëj qoftë edhe si provokim të fundit. Pse hapet tani kjo çështje prapë për diskutim? Një opinion të shkurtër fare. Siç është hapur gjithmonë në funksion të luftës për pushtet brenda grupimeve të ndryshme, në këtë rast brenda majorancës, mendoj unë. Zoti Lubonja, unë ju falenderoj që ishit me ne në edicionin qendror të lajmeve. Natyrisht i ftojmë së bashku teleshikuesit të ndjekin dhe sonte në mbrëmje në orën 22 në Opinion Plus. Faleminderit e juve. Dhe për të mbetur sigurisht tek e njëjta temë, tek ligji i famshëm për hapjen e dosjeve, 3 variante janë diskutuar në Komisionin e Ligjeve, 3 variante, cilat datojnë 2 vite më parë dhe janë sjellë nga Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe Partia Demokristiane. Komisioni i Ligjeve ka filluar shqyrtimin në parim të 3 projekt ligjeve për hapjen e dosjeve për ish-bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit, duke konkretizuar debatin e ndezur politik të këtyre ditëve për këtë çështje. Por dy relatorët e caktuar nga komisioni, Aldo Bumçi i majorancës dhe Arbeni Saraj i opozitës, shprehen vlerësime të ndryshme lidhur me 3 draftet e depozituara 2 vite më parë. Po nuk u bë pastrimi i figurave të këtyre individëve, këta persona, duke përdorur burimet e skaluarës, do të krijonin rrjete me persona të njëjtë me bashkëpunëtorë të tyre, duke cënuar kështu parimet bazë të funksionimit të shtetit, drejtës dhe demokracisë. Shtetur në kushtetut dhe bazuar në rregullore, kërkoj nga ata
nga të tre propozuesit tërheqjen e projektligjeve të paraqitura si nismë ligjvënëse. Qëllimi dhe objekti i projektligjeve të propozuara të artikuluara shpesh dhe në foltorët politike, pra hapja bërja publike disa të dhënave të ish-sigurimit të shtetit dhe përgjegjësia morale politike apo dhe personale, mund dhe duhet të arrihet vetëm nëpërmjet normave të hartuara në përputhje me Kushtetutën e Shqipërisë dhe parimet bazë të shtetit të së drejtës. Çdo veprim i kundërt i bën ato norma antikushtetuese. Nga ana tjetër Nart Ndoka, duke mbrojtur draftin e demokristianëve si variantin më të plotë për hapjen e dosjeve, tha se të dy draftet i Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike kundërshtojnë njëri tjetrin dhe duhet të tërhiqen. Ndërkaq kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatos Beja tha se ligji që synon të miratohet do të kufizojë angazhimin e ish-bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit në detyrë të rëndësishme. Objektivi i tyre është kufizimi vetëm në një drejtim, pa pajtueshmëri për të qenë në pozitat vendimarrëse dhe drejtuese të këtij vendi. President, kryeministër, ministra, deputet dhe personat e tjerë që vinë me njëherë pas tyre që janë funksionarë të lartë politik. Ky është objektivi i të tre projektligjeve. Propozime të ndryshme u hodhën në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve lidhur me komisionin që do të merret me verifikimin e pastërtisë së figurave. Një prej këtyre propozimeve ishte ai i deputetit republikan Arjan Malli, sipas të cilit në komisionin e verifikimit duhet ketë përfaqësim nga të gjitha grupet parlamentare, duke marrë si bazë ligjin e vitit 1995 dhe detyrimet që dalin nga rezoluta e Këshillit të Evropës. Por për kryetarin e grupit parlamentar socialist, zonjën Valentina Leska, i debati i fundit për ligjin për hapjen e dosjeve për bashkëpunëtorët e regjimit komunist bëhet thjesht për të mbuluar tragjedinë e Gërdecit. Janë motive që lidhen me çështjen e Gërdecit, pra për të sportuar vëmendjen nga Gërdeci për shkak se ne besojmë që procesi i hetimeve dhe problemet që po dalin për sa i përket Gërdecit e vështirësojnë majorancën. E dyta ka të bëjë me spostimin e vëmendjes nga çështja të varfërisë. Ne jemi për një proces i cili mbështetet në instrumentat ndërkombëtare, në të drejtat e njerëzit, në instrumentat dhe kryesisht do thoshja në konventën e Këshillit të Evropës, Kontrolli i lartë i shtetit ka kërkuar ndjekje penale për ish drejtues dhe zyrtar të zyrës së regjistrimit të pasurive, pasi sipas këtij institucioni janë vërejtur abuzime në komunën e Farkës dhe të Kasharit. Por pas deklaratës së KLSH-s, menjëhershëm ka qenë reagimi i zyrës qendrore të regjistrimit të pasurive, sipas të cilës këto gabime janë vërejtur me kohë, madje janë riparuar. Kontrolli i lartë i shtetit ka përgatitur kallëzim penal për 4 punonjës të zyrave qendrore dhe vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Tiranë dhe për disa funksionarë të ish komisioneve të kthimit dhe të kompensimit të pronave në Tiranë dhe të ndarjes së tokave bujqësore në komunat e Farkës dhe të Kasharit. Kontrolli i lartë i shtetit ka bërë të ditur se kallëzimet janë kryer për shkak të shkeljeve të vërejtura nga kontrollet e ushtruara për periudhën 2005-2007, që më së shumti janë mbivendosje pronash dhe falsifikime. Në zyrën qendrore të regjistrimit në Tiranë janë gjetur 3 shkelje, në komunën Dajt 5 raste të tilla, në Kashar dhe në Farkë nga 3 raste. Zëdhënësi KLSH-s pohon se mes të kallëzuarve rezulton dhe ish kryeregjistruesi i Tiranës Alket Shpendi. Janë konstatuar raste për një sipërfaqe prej 323.490 metra katror tokë pyll në zonën kadastrale Linz, Lana Bregas, Priske Madhe dhe Babru, të kthyer me vendim të ish komisionit të kthimit pronave Tiranë. Ku vërtetësia e pronës së pretenduar nga subjekti shpronësuar është mbështetur në vërtetimet të falsifikuara. Ndërkohë e menjëhershme ka qenë edhe reagimi i zyrës qendrore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, sipas të cilës shkeljet për të cilat raporton KLSH-ja janë evidentuar nga kjo zyrë dhe kanë marrë zgjidhjen e duhur kohë më parë. Kjo zyrë sqaron se ka pezulluar regjistrimet e paligjshme, madje ka pushuar nga puna punonjësit që kanë kryer pa rregullsi, duke kërkuar edhe ndjekjen penale në prokurori. Mirëmbrëma, si çdo të thënë do të jemi së bashku për të folur për lajmet më të rëndësishme ekonomike në vend dhe në botë. Dhe do të fillojmë pa humbur kohë me mbledhjen e radhës të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në të cilën Kryeministri Berisha ka folur për zhvillimet ekonomike në vend. Ai e ka cilësuar Shqipërinë si një vend me bum ekonomik, ku në 3 vitet e qeverisjes demokrate janë njohur zhvillimet më të mëdha të 13 viteve të fundit. Duke shmangur të gjitha komendet për çështje që janë në qendër të debatit politik, si hapja e dosjeve të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit apo hartimi i ligjit të ri elektoral, mbledhja e grupit parlamentar demokrat në pjesën e rezervuar për mediat është fokusuar vetëm në analizën e zhvillimit ekonomik për 6 mujorin e parë të këtij viti. Kryeministri Berisha e ka cilësuar Shqipërinë si vendin e bumit ekonomik, që në 3 vite të qeverisjes demokratike ka njohur zhvillimet më të mëdha ekonomike në 13 vitet e fundit.
kur ju paraqitëm shqiptarëve programin ton ekonomik në fushat elektorale dhe në parlament, ne u zotu solemnisht se do ta bëjmë Shqipërinë vendin e rritjes së shpejt ekonomike. Shqipëria gjerë tani është Shqipëria e dy shifrave. Ka vetëm një shifër. Ky është inflacioni, i cili këtë muaj është më i ulët. Ky program është programi më i shkëlqyer që shqiptarët kanë zbatuar ndonjëherë nga një qeveri shqiptare gjerë sot. Berisha ndalu dhe në shifra konkrete të rritjes që kanë njohur sektor të rëndësishëm të ekonomisë, por si e rrallë ndonjëherë ai nuk ka krahasuar çdo shifra me qeverisjen socialiste, por me shifrat e të njëjtës periudhë të një viti më parë. Janë regjistruar 13.533 biznese të reja, të nderuar deputet. Eksportet e Made in Albania janë rritur me 41%. Importet janë rritur me 13%. Rritja e të ardhurave nga taksa dhe tatimet është 19.1%. Ligji i hyrë në fuqi për procedurat tatimore ka sjellë sot ballë për ballë në një tryezë të rrumbullakët, tatimet dhe biznesin. Kreu i dhomës së tregtisë së Tiranës, Gjokul Dedaj, e konsideron këtë ligj si revolucion fiskal dhe transparent, por ai kërkoi që biznesi të jetë pjesë edhe në hartimin e akteve nënligjore. Ky ligj ka në bazë të tij vetë deklarimin. Kontrollet tatimore dhe biznesi do të kryen vetëm atëherë kur vlerësohet në bazë të një analize risku se ka parregullsi. Debatet mes ekspertëve të biznesit dhe të tatimeve u fokusuan pikërisht mbi çështjet e procedurave të vlerësimit të kontrolleve tatimore. Ministria e Energjetikës ka deklaruar sot se gjatë sezonit të verës nuk do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike në asnjë zonë të vendit. Zëdhënësja e këtij dikasteri ka shpjeguar se ndërprerjet e herpashershme të energjisë elektrike në kryeqytet janë vetëm pasojë e remonteve. Zonave bregdetare po ju kushtohet një vëmendje maksimale për furnizimin pa ndërprerje me energji elektrike. Kështu ka deklaruar zëdhënësja e Ministrisë Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, sipas të cilës KESH ka siguruar prokurimin e energjisë edhe për pjesën tjetër të vitit. Por ndërkaq vjet re një rritje e konsumit të energjisë, e cila po shoqërohet me kufizime të furnizimit në mjaft zona të vendit. Rritja e menjëhershme e konsumit, si rezultat i temperaturave të larta, që ka shkaktuar dhe defekte në nën stacione e linja të ndryshme në zona të ndryshme të vendit, si dhe disa remonte të detyruara të linjave të tensionit të lartë, kanë sjellë kufizime të pjesshme. Zëdhënësja e Ministrisë Ekonomisë informoi edhe mbi ecurinë e procesit të privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes. Aktualisht të katërta kompanitë e para kualifikuara po vijojnë punën për të paraqitur brenda ditëve të para të shtatorit ofertat për privatizimin e këtij sektori. Këto ishin lajmet ekonomike që kishim përgatitur, ne do të takohemi sërish të hënën e ardhshme. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama i kërkoi sot Kryeministrit Berisha të takojë grevistët, duke theksuar nevojën e të drejtës për dialog. Në një konferencë për shtyp, kreu Selis Roz ka kërkuar që majoranca të miratojë një projekt ligj të propozuar nga socialistët, i cili ka të bëjë me minatorët. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka ripërsëritur thirrje drejtuar Kryeministrit për të takuar minatorët të përfshirë prej disa ditësh në grevurie. Rama ka folur me shqetësim për kushtet në të cilat jeton dhe punon kjo shtresë e shoqërisë shqiptare, që kreu i Selis Roz i cilsoi mesjetare. Duke u solidarizuar për ditë me grevën e minatorëve, ne bëjmë apel sot për një sër masash të jashtëzakonshme që të ndalin shpërdorimin kriminal të pasurive kombëtare minerare të vendit tonë, i cili vijon të marrë jetë njerëzish, të skamrojë baballar e fëmijë që shfrytëzohen egërsisht nga ajo që minatorët e quajnë mafia e minjerave dhe të mbyllë hermetikisht derën e së ardhmes në këtë sektor, ku duhet të fitojë sot e nesër ekonomia kombëtare dhe jo të përfitojë vetëm një grusht përfaqësuesish e klientësh të pushtetit korruptuar. Rama foli dhe për projekt ligjin e socialistëve për pensionet e minatorëve. Ai kërkoi kryeministrit të kontribuojë për miratimin e propozimit socialist në kuvend, ndryshe nga qëndrimi kundër që u mbajt në Komisionin e Ekonomisë nga ligjvënësit mazhoritar.
Edicionin qendror të lajmeve në Klan keni ndjekur. Kastriot Dautaj, një nga mjekët më të njohur në Tiranë, prangoset në flagrancë me akuzën e mitmarrjes. Ai hetohet edhe për trafik organesh. Presidenti i Republikës, Bamir Topi, u ka kërkuar njerëzve të drejtësisë që të qëndrojnë larg retorikave që çojnë në përplasje institucionale. Kryeministri Berisha ka cilësuar Shqipërinë si vendin e bumit ekonomik që në 3 vite të qeverisjes demokratike ka njohur zhvillime kolosale. Dita e sotme është karakterizuar edhe nga shumë zhvillime të tjera në arenën ndërkombëtare, nga vendi, sporti, kultura, vetëm pas pak në këtë edicion lajmesh do të ndiqni. Afganistani, Iraku e Pakistani tronditen nga shpërthime që u kanë marrë jetën 50 personave. Shpërthimi në Kabul ndodhi në ambasadën e Indisë. Ish-presidenti kubanez Fidel Kastro shpallur gazetari më i mirë në vendin e tij për vitin 2007 për korrektësi e vërtetësi në lajmet e dhëna prej tij. Do flasim për informacione nga aktualiteti, më konkretisht nga kronika. Nuk kanë qenë as pak të shqetësuar për akuzat e ngritura ndaj tyre, po të 17 personat arrestuar për vjedhjen e 1 milion eurove nëpërmjet transfertave bankare janë paraqitur në gjykat për të njohur me akuzat dhe masën e sigurimit. Të parët që janë paraqitur përpara gjyqtarit Agron Xhupi kanë qenë Endrit dhe Anil Gjergjani Babebir, të cilët ndryshe nga grupi nuk kanë pranuar të japin asnjë deklarim për akuzat. Ata konsiderohen si truri i vjedhjes së klonimit me kartat e kreditit. Ai që është treguar i gatshëm të jap detaje në lidhje me çështjen ka qenë Kreshnik Luka, ish punonjës i Bankës Amerikane gjatë vitit 2002. Prokurori Armand Gurakuqi, për një pjesë të mirë të grupit, ka kërkuar arrest me burg. Një ngjarje e trisht ka ndodhur në Cerik ku një vajzë 19 vjeçare është vetvrarë me Kalashnikov, por policia po heton edhe të atin, pasi dyshohet se ky i fundit e ka nxitur vetvrasjen. Xhulita Sanxhaku është vetqelluar gjatë mbrëmjes së shkuar në shtëpi pas një konflikti me të atin. Ky i fundit e kishte kritikuar atë sepse ishte takuar me një shok të saj gjatë kohës që kishte qenë në plazh bashkë me familjen. Nga ky fakt ka nisur edhe debati mes tyre dhe në mbrëmje vajza është mbyllur në dhomën e saj, ku i ka dhënë fund jetës. Babai i saj, zyluftar Sanxhaku, është marrë në pyetje nga policia dhe është lënë i lirë vetëm për të marrë pjesë në ceremoninë mortore. Burimet e Komisariatit të Policisë së Elbasanit njoftojnë se ai do të hetohet për veprën penale të nxitjes në vetvrasje dhe atë të armbajtjes pa leje. Komiteti për mbrojtjen e kushtetutës, ashtu siç kishte premtuar, ka ankimuar në gjykatën kushtetuese vendimin e rreth një muaj më parë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi ky i fundit nuk mori parasysh kërkesën për fillimin e procedurave për një referendum të përgjithshëm. Kërkesa është dorëzuar sot dhe hartuesit e saj pretendojnë se ka argumente të fortë juridik që provojnë se vendimi i KQZ-s ishte jo ligjor. Që për miratimit të ndryshimeve kushtetuese, LSI, forcat të ndryshme politike si dhe përfaqësues të shoqërisë civile, janë angazhuar në nismën që synon mbajtjen e një referendumi popullor kundër këtyre ndryshimeve. Po sot, komiteti është drejtuar me një letër presidentit Komisionit Evropian Barroso dhe komisionerit për zgjerimin Ren, ku shpreh shqetësimin për atë që cilëson rrezik për demokracinë liberale në Shqipëri pas amendamenteve të 21 prillit. Do të flasim tani për politikanët, jo aktualët, ata të ardhshmi të cilët trajnohen nga Këshilli i Evropës, për një javë me radhë në Strasburg kanë marrë leksionet e radhës për 3 parime kryesore: mbrojtjen dhe zhvillimin e demokracisë, shtetin ligjor dhe të drejtat e njerëzit. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, Terry Davis, ka theksuar se janë kurse të tilla që formojnë njerëz, të cilët më pas do ndihmojnë në zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe qeverisjeve demokratike. Një grup prej më shumë se 30 përfaqësuesish nga administrata shtetërore, shoqëria civile, mediat dhe biznesi, pjesëtar të shkollës së studimeve të politikës shqiptare morën pjesë në Universitetin e Verës në Strasburg, një iniciativë e Këshillit të Evropës që kësaj here i kushtoi diskutimeve mbi demokracinë. Brezi i ri këtyre studentëve synon që të kontribuojnë në politikë, komunitet dhe fushat e ndryshme ku ushtrojnë aktivitetin e tyre në të mirë të respektimit të demokracisë, shtetit ligjor dhe zgjedhjeve të lira. Ekziston në vazhdimsi mundësia e krijimit të një rrjeti të shkollave politike dhe të këtyre liderave të rinj që të thosha unë në Europën juglindore, për të bërë të mundur një të ardhme më të mirë për të gjithë brezat. Kjo është një iniciativë e cila besoj unë do të vazhdoj, me sa kam informacion,
dhe do të thosha është një iniciativë për të lavdëruar. Shkolla e politikës shqiptare ka si qëllim të saj ngritjen e një brezi të ri liderash, të cilët sjellin mendësi dhe vizione të reja, atje ku punojnë dhe ku kanë aktivitetin e tyre. Mendoj se duke marrë pjesë në shkollën e politikës do të konsolidoj jo vetëm dijet e mia, por gjithashtu nëpërmjet një rrjeti bashkëpunëtorësh, të cilët operojnë në fusha të ndryshme të jetës, do të mund të sjellim një kontribut sado të vogël për një demokraci më të konsoliduar në Shqipëri. Për një javë rresht, studentët e shkollës politike shqiptare shkëmbyen eksperiencë me kolegë nga 16 vendet e Europës juglindore. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Europës, Terry Davis, shprehu superlativa për nivelin e përfaqësimit të shkollës politike shqiptare dhe vlerësoi angazhimin e pjesëmarrësve nga Shqipëria për të dytin vit radhazi në Universitetin e Verës. E vlerësoj shumë këtë trajnim, pasi sa më të trajnuar të jenë kandidatët që marrin pjesë në zgjedhje dhe në formimin e qeverisë, aq më emancipuar bëhet shoqëria dhe përzgjedhja e njerëzve që do të drejtojnë. Shkolla politike shqiptare organizon si vjet të dytin sezon të trajnimit të atyre që supozohet të jenë jo thjesht politikanët e rinj të së nesërmes, por në radhë të parë të qytetarëve që kërkojnë të emancipojnë shoqërinë nëpërmjet kontributit të tyre si në politik, vendimarrje, por dhe në aktivitetin e përditshëm. Bilanc tragjik ai ditës së sotme si pasojë e shpërthimeve në Afganistan dhe në Irak, 50 persona kanë humbur jetën edhe qindra të tjerë janë plagosur. Sulmi në Kabul ka ndodhur në ambasadën indiane, ndërkohë në Irak një kamikaze ka hedhur veten erë, duke vrarë edhe 9 persona të tjerë. Qelia diplomatike e Indis në Kabul të Afganistanit ishte në qendër të një sulmi kamikaz që i mori jetën mbi 40 personave dhe la të plagosur afro 140 të tjerë. Një kamikaz u fut brenda ambasadës me një automjet të mbushur me eksploziv, në një kohë kur e gjithë zona gëlonte nga njerëzit që po shkonin në punë. Ndonse askush nuk e ka marrë përsipër aktin gjakatar, autoritetet afgane thanë se sulmi është kryer me koordinimin e agjentëve të huaj në rajon, duke aluduar këtu për Pakistanin. Ndërkaq 7 shpërthime në 3 orë kanë tronditur qytetin e Karachit në Pakistan, 2 të vdekur e mbi 50 të plagosur. Ky është bilanci provizor i disa akteve kamikaze në zonat më të populluara me njerëz në qytet. Mes të plagosurve ka edhe 15 fëmijë. Autoritetet bëjnë të ditur se në të paktën 3 shpërthime janë përdorur një kamion, motor dhe biçikletë të mbushur me eksploziv. Askush nuk e ka marrë përsipër aktet, ndonse vjet re një intensifikimi i aktivitetit të forcave islamike në rajon. Pas Afganistanit dhe Pakistanit tensionohet situata dhe në Irak. Një grua e veshur me eksploziv u hodh në erë pranë një tregu të mbi populluar me njerëz në qytetin e Djalas, duke i marrë jetën të paktën 9 personave dhe plagosur 12 të tjerë. Shfrytëzimi i femrave në kësi sulmesh është shtuar kohët e fundit. Kjo edhe sepse forcat irakene të sigurisë nuk kontrollojnë gratë në post-bllokje. Ndonse liria e fjalës dhe shtypit në Kubë janë në nivelet më të ulta të respektimit, Ish-presidenti Fidel Kastro i ka lejuar vetes kënaqësinë të konsiderohet si gazetari më i mirë kubanez për vitin 2007. Ish-diktatori 81 vjeçar pas largimit nga politika i është dedikuar shkrimit të artikujve të ndryshëm, të kujtimeve, komenteve në shtyp. Pikërisht për besnikrinë e treguar ndaj ideve, natyrisht atyre komuniste, por edhe etikës profesionale, Kastro është vlerësuar me këtë titull honorific. Ndonse ka hequr dorë nga drejtimi i vendit për shkak të shëndetit të dobët, ideti ka ende të qarta, ai sa dhe të marrë pjesë në një konkurs, madje të vlerësohet si më i mirë. Ka ndodhur kështu me ish-presidentin kubanez Fidel Kastro. 81 vjeçari është shpallur gazetari më i mirë i vitit 2007 në Kubë, në një konkurs ku merrnin pjesë edhe 23 gazetarë të tjerë. Në motivacionin e titullit shkruaj se ish-presidenti, në tekstet e tij të publikuara në gazetat vendase, u ka qëndruar besnik ideve të vërtetës dhe etikës. Prej 2 vitesh Castro ka kufizuar në maksimum shfaqjet në publik dhe vendi drejtohet nga vëllai i tij më i vogël Raul Castro. Ky i fundit, ndryshe nga i vëllai, duket se ka bërë përpjekje për liberalizimin e vendit, duke lejuar gjëra të ndaluara më parë si përdorimi i kompjuterave dhe celularëve.
Merkato e futbollit jep shenjat e para të lëvizjes. Sliskovic do të jetë trajneri i ri i ekipit të Tiranës. Bosnjaku është prezantuar nga presidenti i Bardhë Bluve Refik Halili. Bosnjaku Sliskovic ka premtuar se do të ndërtojë një ekip të fortë, pasi 50% e lojtarëve do të jenë të rinj dhe në këtë mënyrë, ka thënë ai, do t'i kthejmë Tiranës titullin kampion. Emrat e lojtarëve që do të jenë pjesë e formacionit Bardhë Blu do të bëhen publik në ditët në vijim. Sipas Halilit, gjithçka do të lihet në dorë trajnerit të ri. Halili tha se drejtuesit e klubit do të punojnë shumë me ekipet e grup moshave, pasi kohët e fundit nuk janë ofruar lojtarë të rinë ekip dhe do të investohet në këtë drejtim. Të cilëm tani atmosferën e veçantë të diplomimit. Po flas për studentët e vitit fundit të Universitetit të New Yorkut, të cilët mbrëm kanë organizuar ceremoninë e diplomimit në Hotel Sheraton. Diplomat për studentët u shpërndan nga Mimoza Pashko, bashortja ish rektorit të këtij universiteti, të ndjerit Gramos Pashko. Gjithashtu në këtë ceremoni që zhvillohet për vitin e 6 të radhazi, morën pjesë profesor të njohur të Universitetit të New Yorkut në Amerikë, si dhe të dekëve të tjera të këtij universiteti në botë. Universiteti i New Yorkut në Tiranë është i pari universitet privat në Shqipëri dhe gjatë këtyre viteve ka nxjerrë një numër profesionistësh në fusha të ndryshme. Ceremonia e mbrëmshme përkon me 3 vjetorin e tragjedisë rrëzimit të helikopterit nga ku humbën jetën Gramos Pashko, djali i tij dhe 2 mjekë. Edicionin qendror të lajmeve në klan ndoqët. Kastriot Dautaj, një nga mjekët më të njohur në Tiranë, prangoset në flagrancë me akuzën e mitmarrjes. Ai hetohet edhe për trafik organesh. Një anije cisternë është përfshirë nga flakët në mes të detit në afërsi të Kavajës. 2 marinarë janë plagosur, ndërsa 5 të tjerët janë shpëtuar nga policia. Presidenti i Republikës Bamir Topi u ka kërkuar njerëzve të drejtësisë që të qëndrojnë larg retorikave që çojnë në përplasje institucionale. Kryeministri Berisha e ka cilësuar Shqipërinë si vendin e bumit ekonomik që në 3 vitet qeverisjes demokratike ka njohur zhvillime kolosale. Ish-presidenti kubanez Fidel Kastro është shpallur gazetari më i mirë në vendin e tij për vitin 2007 për korrektësi e vërtetësinë e lajmet e dhëna prej tij. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar në edicionin qendror të lajmeve në Klan. Natyrisht takimi i radhës me Departamentin e Informacionit do të jetë në orën 23, ndërkohë që mbrëmja është ngjeshur. Mos mungoni në takimin e përjavshëm me Andi Bushati në zonën e ndaluar. Dhe më pas, gazetari Blendi Fevziu, të ftuar në studio, ka publicistin e njohur Fatos Lubonja për të diskutuar ndër të tjera edhe krimet e komunizmit, madje dhe ligjin e shumë përfolur për hapjen e dosjeve për bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Bashkëmirëpafshim. Kënga Magjike 2008, Festivali Magjik.